kemi të gjitha të dhënat e këtij klienti. Pra, le ta mbyllim këtë incident me kaq. Jo, patjetër, unë kam vetëm një pyetje të fundit. Nuk e di se sa janë përgjigjur instancat shtetërore, policia dhe të gjitha organet e tjera për t'ju ardhur në krah, për të kuptuar edhe bizneset e tjera se si mund të veprojnë në raste të tilla. Këto raste, ajo që vlen për theksuar është që çdo subjekt duhet jeti përgatitur të zbatojë rregullorin e regjistrimit të klientit. Në momentin që e ka të regjistruar si klient, çdo gjë për të jashtë zgjidhet. Instancat shtetërore janë gjithmonë nga dëshmëri për të pranuar denoncime dhe për të marrë masat e duhura që këto gjëra ata që i bëjnë të ndëshkohen apo të paguajnë në një moment të dytë. Pra nuk kemi probleme me instancat shtetërore, ashtu siç thash pak më parë, zotria në fjalë ka telefonuar sot në orën 9 të mëngjesit, ka ndaluar diku dhe ka bërë një pagesë me Western Union. Është kjo është e gjitha. Ju that se ky është një rast i izoluar dhe nuk janë të përsëritura të tilla, po këtë sezon është i vetmi të paktën për grupin tuaj? Po, është i vetmi, nuk na ka ndodhur një situatë e tillë, por gjithsesi nuk është se do të ndikojë në shërbimin ton, nuk mund t'i përfshim, e dim që ka rregulla që duhet të zbatojmë, por ne si kemi zgjedhur këtë biznes që është shumë delikat. Shërbimi është një nga sektorët shumë delikat, duke pasur parasysh marrëdhënien midis klientit dhe shërbimit, nuk do të ndikoj fare, nuk do të shtoj rregullat që ne pavarësisht se i dim, ndodhi me midis mira klientëve që ne kemi, klientët kur vinë në subjektet tona mund të paguajnë kur të duan apo si të duan apo i kanë të gjitha mundësitë. Pra, ky është një incident që nuk vlen për të marrë masa ekstreme ndaj klientëve tanë. Klientët mbasi të marrin shërbimin, paguajnë kur vinë, gjatë ditëve të qëndrimit apo dhe kur ikin. Ajo që është më kryesorja është që klienti nga ne të marrë shërbimin që ai pret. Është qartë, edhe besoj dhe apeli juaj për të regjistruar të gjithë klientët për të gjitha bizneset që operojnë në sektorin tuaj është një këshillë e mirë besoj në këtë sezon. Ndërkohë, po? Është detyrim ligjor, por edhe për subjektet është një diçka shumë pozitive. Ne kemi databasin ton që çdo klient e regjistrojmë jo për shkak të incidenteve të tilla, po dhe ne duam që të kemi një libër apo një database të gjithë klientëve tanë që ti kemi të regjistruar në subjektet tona. Përsa i përket le të kalojmë për sezonin turistik. Unë duhet ju pyes në fakt, si ka qenë ky sezon turistik? Kemi folur për një incident, por ta shkëpusim pak vëmendjen, ka pasur aksione të shumta që qeveria ka ndërmarrë për të liruar hapësirat e zona pa leje të plazheve. Nga ana tjetër, çfarë mund të thoni për grupin tuaj, si po menaxhohet ky sezon edhe a janë flukse të pritshme këto që keni parë deri tani? Duke qenë që jam edhe kryetari i shoqatës së turizmit për sa i përket jugut të Shqipërisë, mund t'ju them që sezoni turistik ka filluar shumë mirë në qarkun e Vlorës. Kemi pasur kërkesa nga qytetarët e Kosovës dhe të Shqipërisë, kemi tregje të hapura me Ukrainën, kishim me Bielorusin, po për shkak të incidentit që ndodhi para 3 javësh është bllokuar si treg. Por gjithsesi qarku i Vlorës po shkon shumë mirë në ditëjave. Muaj qeshor ka qenë i mirë, fund java ka qenë pothuajse me kapacitetet të plota.